Nuk është çudi që një jurist të punoj si elektroauto apo një inxhinier mekanik të punoj si një teknik kondicionerësh, vështirësia për gjetjen e një pune në varësi të shkollimit të lartë ka detyruar shumë të rinj që të kryejnë kurse profesionale, sipas një statistike të bërë nga qendra e formimit profesional, rreth 37% e kursantëve janë me shkollë të lartë. Në një statistikë që ne sa kemi nxjerrë për vitin 2010-2013, vjen që 34% e kursantëve që vazhdojnë kurset tekneve janë me arsim të lartë. Ka vajza të cilat kanë mbaruar Akademinë e Arteve dhe vazhdojnë kursin e roboqepsisë, ka djem të cilët kanë mbaruar inxhinierin mekanike, po pse jo edhe inxhinierin elektrike dhe vazhdojnë pastaj këtu për panelet diellore, ose jo kemi edhe ata që mbarojnë juridikun apo mbarojnë pse jo edhe kolegët tuaj gazetarinë apo mësuesi apo shkenca sociale, të cilët vazhdojnë tek neve kurse nga më të ndryshme, siç është kursi sekretarisë administrim zyre ose kursi i babysitter apo operator social e të tjera. Kurset më të preferuara janë roboqepsi për vajzat dhe elektroauto për djemt. Qendra e kurseve profesionale aktualisht ofron trajnime për 18 profesione të ndryshme.